Do t'ishe dakord ti që edhe një grua mund të merrte dy burra apo vetëm në këtë rastin që një burr duhet marrë dy gra? E, shiko, kush do ishte më preferuar? Bigami është të dyja rastet. Biologjia e gruas e ka vërtetuar se një grua nëse i ka dy burra mrenda një vitit ajo kishte me kolapsu, kishte me u shkatru. Po ku është ka ku është mbretresha, mbretresha që ishte smunë se do kolapsoj. Nga epshi emri i saj në antikitet që shkoi me një mijë ca burra brenda një sekond gruaja e një perandori. Se s'po e kuptoj pse ndodh kjo? Kjo që një grua kolapson brenda vitit. Ju lutem, sepse psikologjia nuk e përballon dot sot. Tek femrat ka ftofje seksuale, ndërkohë që mashkujt është e kundër. Kto e tregon mjekësia. Nuk e them unë si psikologi, vetëm ja përcjell. Prandaj, por ka fytyrë që janë infomane. Ato në perëndim i kanë rrugët e posaçme, e kanë edhe biznes madje dhe paguajnë tatim e shtetit. Kështu që mos të dalim ligjeve humane. Pra ti thua të bëjmë një ligj vetëm për burrat që marrin dy gra, po jo për gratë që mund marrin dy burra. Dy tre burra. Shariat, pra të bëjmë shariat. E përballon trupi. Po lëre e përballon se përballon ligji nuk mund bëhet vetëm për një grup, për meshkujt. O do bëhet për të dy anët ose bëhet fare. E po provojeni, po do të dështojmë. Nuk e dim, ta shohim.